Ashtu siç gazetarët po qëndrojnë në pritje jashtë dyerve të spak për të mësuar këtë vendim, edhe zoti Berisha e pret me të njëjtin kuriozitet në zyren e tij në selinë e Partisë Demokratike, atje ku ka hyrë prej orës 10:38 minuta, kur përfundoi protestën dhe marshimin për t'ju drejtuar mbështetësve të tij me një mesazh. Dhe çfarë ndodh nga ai moment, Fjorela, kur zoti Berisha ka mbërritur në selinë, me kë është takuar, a ka patur mbledhje, a ka patur diskutime, çfarë ndodh në këto momente? Fillimisht ka patur takime me deputetët të cilët ishin pjesë dhe të protestës ku ishin përpara gjykatës së lartë dhe më pas drejt selisë roz dhe në përfundim në selin blu, ku zoti Berisha është vendosur prej rreth 10-40 minuta. Tashmë ka pasur disa takime. Deputetët pak më herët kanë mbërritur në selin blu edhe juristët demokratë i kasës Shërim Gjata, për të cilët tashmë zoti Berisha do të ketë një konsult juridike për sa i përket vendimit të gjykatës së lartë, por nga ana tjetër edhe vendimi që do marrë edhe gjykata e posaçme për sa i përket masës së arrestit për zotin Berisha. Duhet të themi për sa i përket vendimit të gjykatës së lartë për fatin e Partisë Demokratike dhe për fatin e vulës së Partisë Demokratike, ka patur vetëm një reagim për sa i përket rithëmelimit nga avokati i zotit Berisha, i cili në sallën e gjyqit ka reaguar për vendimin e gjykatës së lartë, ku ka deklaruar se është në shkelje të ligjit pasi bën pal zotin Bashat dhe zotin Ali Bejaj, dhe në këtë mënyrë pasi sipas tij nuk kanë qenë pjesë e shkallës e parë. Por në një komunikim që kemi patur me juristët demokratë për sa i përket pikërisht vendimit të gjykatës së lartë, ata thanë që ky është vendimi i dytë më i mirë që mund të vinte sot për rithemelimin, pasi sipas tyre vendimi më i mirë për ta do të kishte qenë nëse do të shfuqizonin vendimin e gjykatës së apelit dhe të linin në fuqi vendimin e shkallës së parë. Por nga ana tjetër ata kanë deklaruar që ky vendim është një gjysëm fitore për ta, pasi pavarësisht se ka dërguar në gjykatën e apelit, sipas tyre tashmë vendimi i shkallës së parë është në fuqi, por vula dhe nuk i takon ende rithemelimit, pasi tashmë është janë kimushme në gjykatën e apelit. Dhe një tjetër anë negative që ata gjejnë është se bën palë të interesit edhe zotin Basha dhe zotin Ali Bejaj, për të cilët në një reagim që kanë patur ata e kanë deklaruar një drejtësi të vonuar në gjykatën e lartë, duke marrë dhe ata një gjysmë fitore. Duhet të themi që një vendim që është ndarë në dy fitore mes dy partive demokratike, mes dy grupimeve, zotit Basha dhe zotit Berisha, pjesës së rithemelimit. Dakor, edhe sot nuk e kemi të qartë dhe duket se këtë vit kështu do ta mbyllim pa ditur ende se ku takon drejtimi i Partisë Demokratike. Megjithatë, për të rikthyer tek vendimi i shumë pritur ai për zotin Berisha, duket se do ta pres aty apo jo. Nuk e di nëse ke mundur të hysh edhe në korridoret e PD-s, ndiqen ekranet e televizioneve me syt nga spaku, apo ka një lloj qetësie, le të themi, dhe mund të ketë një reagim vetëm pasi të mësohet vendimi. Në korridore ka një lëgjësie, pasi duhet themi që ka hyri dhe dalje të deputetve, të përfaqësuesve ligjor, të juristëve, të ish deputetve, të cilët vinë dhe konsultohen. Ndoshta është zoti Berisha që i thret për të konsultuar me ta për sa i përket të gjitha vendimeve që janë marrë, si për fatin e Partisë Demokratike, gjithashtu edhe për lirinë, për fatin e tij, për lirinë personale të zotit Berisha pas vendimit që do të merret sot nga gjykata e posaçme. Ajo se çfarë shihet në këtë moment është që si nëpër korridor janë vetëm gazetarët dhe operatorët, të cilët raportojnë për televizionet e tyre, duke pritur në këtë mënyrë edhe një vendim që mund të zgjasë. Dhe zoti Berisha ka vendosur që të jetë pikërisht këtu me takimet në zyren e tij dhe për të patur dhe në fund një dalje, nëse do ketë një dalje përfundimtare për sa i përket mediave pas vendimit të gjykatës së posaçme, për të reaguar për të gjitha vendimet. Dhe kjo është një mënyrë e tij, pasi duhet të themi që ditën e sotme në protestë deklaroi që nuk ka asgjë që e ndan atë nga mbështetësit e tij demokrat, pavarësisht se nga njëra nuk arriti të paktën me gjykatën e lartë të merrte një vendim të 100% pozitiv për rithemelimin, dhe nga ana tjetër pret edhe një vendim personal për të që mund ta çojë në një arrest shtëpie. Dakor, faleminderit Fjorela. Ne vetëm pas pak do të jemi me Akil Krajën, shef të kabinetit të zotit Berisha, e pyesim pak edhe se si pritet ky vendim dhe çfarë ndodh nga sot.